po flas që shoqërohet qendrimin aktual të Kurtit. Po kush po thotë që Kurti është ai që se pranon? Është ta se pranon Vučići. Po jo. Do të zgjamë kjo shefi i Albinit. Zotimin Vučićin, ata janë shefi i këtij neve. Po problemi që unë mendoj që ai pranon. Zotimin për me implementuar sancione zoti Kurti e ka dhënë edhe sot edhe çdo ditë po jep. Por jo ato sancione që po flasim ne këtu 2013 dhe 15. Pra, po dhe s'ka zotimin si koncept që do të jetë në atë roadmapin e implementimit të marrëveshjeve, aty do të jetë edhe sancion. Pasha zoti do pranon me çamin e kohë, po lufton me anë. Do të vepru në kohë. Nduftuoft Albini po mendon për implementimit. Me jetë po i po lidh me juve. E kuptoni që ne ju ka bëu problem. Nuk e implementon në sancion i cili e ka bazë këto që po flasim ne. Lokun fyt është Amni. Vetëm Amni. Vetëm Amni. Po vetëm. Prej vetëm pak. Sepse Albini domthon u tregu jo politikisht sa duhet, domthon kohezevi pjekun edhe ka hon kur. Në politik nuk ka kur. Kur mos thuaj kur. Kur mos thuaj kur. A çështja e emri Shalo apo mendoni se ka diçka për të emrin? Emri edhe për mbajtje në fund do t'i shohin çfarë do të kenë kompetenca, por megjithatë po vërehet që serbët do ta fitojnë një farë autonomie. Çfarë autonomie është ne nuk e dimë.